duhet pritur. Ndjej piklimin e zemrës rënduar, si kra dal dyshje plagosu për vdekje. Ta kuptej fërglimin e shpirtit dan mbozgjeve që shtyhen. Kur tjedi bie mi det, si këmban e zjartë, e dita shuan fanaret. Kërsave qil, rëgëthin shpirtat e izuar, në galaktita pa fund, janë fare pak. Iste në në trandafila për një pranëver. Iste në në vite për një jet, janë akoma më pak. Në ai duhet pritur. Duhet pritur ardhja pranëverës dhe e verës. Për të qelur trandafilat, për të mbushur me lërkuqe lëndinat, për të hedhur grurin lartë në erë, në përlëmejtë ardhë, si dunarëre. Pa andetit jonë, ku duket një qytet i rënë e gjunjë për ballëbarve, duke qarë si në vajet pelazike me kuje lot për 40 vdekje. Duhet prit akoma më tepër. Akoma më tepër për të ardhur vjeshta, me artë të derdhur në për degat rurësh, me pejsaje dhe mijës e mones në çdo skut të dheu. Me të dashuruar që fshihen vreshtave duke qyqyritur si zoq harakat, të dallgëdisur nga aroma frutave, dhe rejt që e në gjillit një fustan nusërie për ty, mikja ime. Duhet pritur akoma, akoma, të fryp acari poli të veriut, si plak i marë në proqanë. Në rrëfshina tundra zhveriore, në stepe e kontinente, mbledhur kruspu si kocka mamutësh të grirë akut. Duhet pritur, akoma duhet pritur, që jeta të mbyllë ciklin e vetë natyrshëm. Se njiste në trëndafila, por një prandver janë pak, fare pak për një jet, fare pak. Recetimi poetik nga autori Kolec Travojini.